Udhëtimin në qendër të qenies e nis me zanafillën dhe vazhdon në pafundësi. Ky udhëtim është i veçantë për artistët. Udha e tyre drejt qenies vazhdon edhe më fuqishëm drejt përjetësisë. Udhëtimi i gazmentlekës e ka një fillesë të hershme, aty ku fillojnë rënjët e origjinës së tij. Nikola, i ati nga shpati Elbasanit, e bashkë me frymën, do përçonte tek i biri Gazmentleka, artin e dy mjeshtrave të kohës, që lanë gjurmë të thella në vendlindjen e tij. Onufrin dhe Kostandin Shpatarakun, gjenit e pikturave të hershme shqiptare, që me talentin e tyre të pazakont, u bën para arsit të piktorve të mëdhenj në vendin tonë. Ndërsa nëna Antoneta, nga kolonja e Korçës, së bashku me qumshtin, do të mëkonte tek i biri atë dhe dashurin, inteligjencën dhe forcën e mendimit të rilindasve tanë. Ai do të mbarte mbi vete si trashëgim nga preardhja e tij gjenetike, talentin e trashëguar të mëkuar nga dy krahinat MNZ të dijes dhe kulturës në vendin e tij. Ndaj artisti Gazmentleka, gjatë udhës për në qendër të qenies, ka shumë pika takimi me ta. Me rezultate të larta dhe për kushtimin e gjithëhershëm që e karakterizon, mbaroi studimet në Institutin e Lartë të Arteve në vitin 1978. Udha do ta çonte në qytetin e Beratit, aty ku do të takohej përsëri me piktorët e mëdhenj të origjinës, nga ku do të inspirohej vazhdimisht prej tyre. Qyteti i Beratit dhe historia e tij e lashtë do të plotësonin tek piktori i ri ato njohuri që i kishin munguar së shumti në informacionet e kohës. Shqipërisi ka ngelur dorë disa vlera të papërzueshme, të cilat identifikojnë nivelin e kulturës që ka ekzistuar në të pikërisht në periudhën e errët. Piktor, gëdhëndës, arkitekt, mjaftëzot, të cilët kanë kodifikuar gjithë mendimin e kësaj periudhe. Kodiku vet është një institucion mjaft i madh, ku ka të bëjë pergamena me mbi të cilën është shkruar, ku ka të bëjë shkrimi, do më ka qenë një person i cili ka shkruar me një kaligrafi të jashtëzakonshme, që ka ditur të gëdhëndi si për shembull kodiku i shekullit 6 që është stampuar me gërma të derdhura në argjend, që është një dukuri mjaft e rrallë. Por gjëja që mund bën përshtypje, qoftë për epitafin, qoftë për këto kodik që ne folëm. Edhe pse mund të keni ekzistuar shumë të tilla, këto vijnë deri në ditët e sotshme dhe për çudi vijnë ato të cilët janë më të mirat për mendimin tim. Do më unë gjerë një konkluzion që këtu kemi të bëjmë me një gen të jashtë zakonqëm artistik dhe geni i fort që thmonë e kriston. Udhëtimi prej qytetit antik të Beratit, drejt Krujës, qytetit legjendar mesjetar, ku me vete Gazmentleka do të mbartë fillesën e qytetërimeve, drejt luftrave legjendare të një prej figurave më të mëdha të kombit ton, Gjergj Kastrioti Skënderbeut. Ajo rastësisht, së bashku me kolegun e tij Bashkim Ahmetin, do të kryesonte grupin që do të projektonte interieret e Muzeut Kombëtar Gjergj Kastrioti Skënderbeut, duke e lartësuar atë në një nga muzet më të bukura dhe më të vizituara, jo vetëm nga shqiptarët. Cili vizitori huaj do të largohej nga vendi ynë pa par Krujën me muzeun e saj madhështor? Udhëtimi i tij nis nga zanafilla, por Gazmentleka është një nga personalitetet më të shquara të pikturës bashkohore shqiptare. Fillimisht i njohur si një vizatues virtuoz.
Cikli vizatimeve me motivet legjendare shqiptare, ku magjisë kuteliane, e besës së Kostandinit, Halil Garis, Ymeragës, trimrive të Gjergjeles Alis, dhe fuqisë së mujit, do t'i shtohej fuqia dhe magjia e penës së Gazmentlekës, duke krijuar kështu një kolan të magjishme monumentale, e cila do të ngelej përgjithmonë në memorien dhe fantazinë të gjithë brezave në të gjitha kohë. Këto vizatime janë pjesë e fondit të galerisë kombëtare. I frëmzuar nga mjeshtrat e mdhenj europian të pikturës, Udha e tij në kërkim të personalitetit do të vazhdonte në realizimet artistike si në vizatime, pikturë, grafika dhe në filmin e animuar. Admirimi dhe interesi për erudicionin, thellësinë e mendimit, këndvështrimin original dhe frymën demokratike që e përshkon në përkushtim për artin, për shkencën, për gjuhën e bën atë një artist dhe mendimtar. Ai shpreh se piktura nuk e ka si një mënyrë për të shprehur egoizmin e tij, por se ajo i shërben për të dekodifikuar gjithçka. Në qoftë se e quan pikturën si një lutje të përditshme, kjo i shërben si një ekuilibër midis mendjes dhe zemrës. Gjithmonë e kam konsideruar pikturën si një lutje të gjatë, që fillon çdo ditë me lindjen e diellit. Ky rit më ka shoqëruar në udhëtimin tim për të zbuluar e për të gjetur gjuhën e vjetër, gjuhën e humbur, që dikur e dija përpara rënies, kur i flisja gurit, pemës, frutit, gjarprit. Kjo lutje bëhet nga dita më ditë më e thellë, më e brendshme, e më lejon të flas lirshëm gjërave që tashmë kanë vdekur, të thënat e tyre bëjnë krimet e mia njëra pas tjetrës. I pajisur me një fantazi të jashtëzakonshme, i apasionuar pas misterit, alkimis, astrologjis, simbolikës, teologjis dhe filozofis, e miteve legendare, e magjisë ngjyrës, ai është quajtur shpesh si një piktor mistik, biblik e simbolik. Dhe gjua simbolike e ketë të mbjell në gjithë mendimin e vjetër antik, në gjithë popujt e lashtë, në gjithë mitologjit e tyre. Mitologji dhe mendimet e tyre njerëzit janë mësuar rëndom që ti konsiderojnë si prava, si lodra për të vënë në gjumë fëmijët. Pa mështi se sot, shkenca ka arritur të ti konfirmoj që ato kanë qenë të vërteta. Dhe janë të vërteta pikërisht për faktin, sepse së pari vinë nga fëminia e njerëzimit, si shduan të thonë, për faktin që ka qenë shumë afër origjinës, ka qenë shumë afër qendrës, dhe njerëzit, kur kanë folur dhe kanë komunikuar në gjuhën e vjetër, kanë komunikuar nëpërmjet një gjuhe simbolike. Dhe gjuha simbolike është multidimensionale, nuk është unidimensionale, siç është gjuha konceptuale. Ti kur thua për një objekt ka emrin e vet, është i përcaktuar, ka një mur ndarës, simboli nuk ka murë ndarës. Ajo e bën që ti me simbolin mund të kërcesh nga një fushë tek tjetra, nga një objekt te tjetri dhe mund t'i lidhësh. Përfituro gjuhën e cila mund të flitë në mënyrë drejtvizore, pa krahasime, pa analogjira. Do ishte një gjë e vdekur. Njerëzit do komunikonin thjesht në mënyrë utilitare, ndërsa të pjesën tjetër të thellë për t'i dhënë kuptim njohjes së botës, atë ka gjuha simbolike. Në përgjithësi njerëzit flasin me gjuhën simbolike. Artistët i kanë të ngritur antenat për të kapur gjuhën simbolike. Po dikush është koshient, dikush nuk është koshient. Vetë arti ose vetë piktura është një simbol në vetvete. Një figurë e cila rrin në pikturë dhe është mëmece, pse rezaton? Rezaton pikërisht sepse njerëzit fillojnë dhe zbulojnë tek shtresat e thella me të cilët ajo paraqitet. Dhe njerëzit marrin atë gjë që ka nevoj dhe atë gjithë që i takon. Prandaj piktura bëhet shumë e përqyshme për gjithë shtresat e njerëzve. Por prapa pikturës biblike e mitike, rrezemra dhe pulsi i njeriu të kohës së vetë.
Mendimi estetik dhe formimi personalitetit të ti shpërfaqen në zhvillim progresiv në varësi me shtysat e fuqishme që jep realiteti. Ndaj me aftësit për artistit të madh dhe mendimtari krijues, mesazhi filozofik që ai arrin të përçojë bashkohësve përmes veprave të veta, janë pjellë botëkuptimit dhe aspiratave të tij. Ai e ka kthyer studion në laboratorin alkimik të veprave të tij. Në këtë laborator, nuk ka vetëm reakcione kimike, por së shumti botë shpirtërore dhe artistike që e bëjnë artistin Leka të qëndrojë me këmbë në tokë e gjatë udhëtimit të gjatë drejt qendrës së qenies. Alkimia apo magjia e ngjyrave të tij bën që ngjyrën e zezë ta kthejë në dritë, ashtu si plumbi në arë. Për gazin, piktura është eliziri i zgjatjes së jetës, apo arti që ngjall sendet e vdekur. Piktura që buron nga humusi i tokës, e cila dekompozoi kafshët prehistorike, apostujt, ambrejtërit, ëngjit dhe djajt. Histori dhe legjenda në kinostudion Shqipëria e Re, i cili do të ngrinte këtë zhanër interesant në nivele të larta, në festivalet ndërkombëtare. I paharuar do tjetë realizimi brillant i prallës Dygostit, që bëri për vete artë dashësit e të gjitha moshave, më së shumti për mjeshtrinë e realizimit artistik, se sa për kuptimin filozofik të prallës. Me një përkushtim të madh, ka 20 vjet pedagog në Akademinë e Arteve të Bukura, ku prej vitit 2000 mban titullin profesor. E me studentët, a i bisedon profesionalisht dhe miqësisht. Nuk e ka as pak të vështirë për ta bërë studentin mikë, si kur ta këtë njohur prej kohësh. Në shumë i komunikueshëm, shumë filozofik, shumë i ngrohtë me nxënësit. Në orën e ti nuk na duke si kur po flasim, apo si kur jemi me profesorin, po na duke si kur jenë shni moshatar yni që mund të flasim lirëshëm. Me një fuqi të rallë artistike, ndikon në brezat të tëra studentësh. Ai operon me ligjet estetike, duke i dhënë rëndësinë arsyes në procesin e krijimit, arsyes e cila shpesh është abstrakte, si në pikturat e tij. Profesori ka një botë kuptim tepër të pasur për zhdash popullor nga mënyra të shprehurit, saqë flet me shumë fjalë të mëdha, me shumë fjalë artistike, por që janë shumë të kuptueshme për publikun, për studentët, për çdo njeri që atë e rrethon, edhe prekse. Gazment Leka përvetëson dhe u transmeton studentve të ti artin e pikturës, e jo vetëm si art, por edhe si shkencë. Mendoj se veçanta e profesorit, pasi unë mund të them që e kam njohur edhe si pedagogun tim para disa vitesh, edhe tashmë si bashkëpunëtor për këtu në Akademinë e Arteve. Mendoj se është mënyra se si ai afrohet me punën e studentit, me dashamirësinë e tij, po themi, dhe me profesionalizmin e tij në punën e përditshme. Profesor Gazi këtu jep teorinë e ngjyrës, e cila është një hapësirë e cila mund të japi një mundësi për të lundruar, po themi, në disa fusha njëkohësisht. Dhe në fakt nëse ju do të ishit prezant në një nga leksionet e profesorit, do shikoni se këtu bashkohen shumë gjëra bashkë, bashkohet miki, bashkohet realiteti, bashkohet shkenca, dhe këto ndërthuren në një gjuhë personale. Një mësimi me
profesor Gazmend Lekon është një orë shumë e këndshme, e mbushur plot me emocione. Dhe çdodit ka gjëra të reja për të treguar. Na kam mësuar mjaft, kemi marrë mjaft prej ti dhe shpresojmë që të mësojmë akoma më shumë. Mbartë së brëndshmi, një entuziazm të pazakont, kur studentët e ti marrin pjesë dhe promovojnë ekspozita. Gazi është mjeshtër i pikturave në pllaka druri. E vite me radhë, ai do të ndjente së brëndshmi fare natyrshëm e zërin e mjeshtrave të ikonografisë, edhe do t'i shtonte kodit magjik të artit ikonografik shqiptar, kodin magjik bashkohor Leka. Është vetëdija artistit shqiptar që trashëgon, dashuron artin e madh ikonografik shqiptar. Flet ky portret i Krishtit, ku ai pikturoi këtë fytyrë të shenjtë me 10 herë, edhe kur që e ndaluar emri i tij. Ai e pikturoi në shumë variante. Koleksionet të pllaka druri marrin përmasat e kronikave enciklopedike, që prej lashtësis, thonë se druri sheh dhe dëgjon, dhe lëshon tinguj të brisht. Ndaj është një objekt i shenjtë të jetës njerëzore. Me drurin, flitet butë, me gjuhën e ti. Atëherë druri bëhet mik, dhe lëshon ngrohtësi, dhe fushkullimin e erës dhe zërat e pyllit. Gazi ka biseduar me shumë drur, ndaj mjeshtria është më e madhe se mjeshtri vetë. Materiali gjithmonë bën rezistencë. Materiali nuk dorëzohet. Domthonë është në një farë kuptimi është armiku më i madh i jotit, ku ti do ta punosh atë. Por materiali është vërtet ajo që materiali është si qenë gjallë. Kur ai e kupton që ti e prek me dashuri, e lëmon, e përgdhel gjatë punës si flet, ai fillon edhe dorëzohet. Fillon edhe të jepet dhe jepet të jepet pa interes. E kupton, ai fillon dhe flet. Unë e kap shpesh e vetën time duke folur me pikturën që bëj. Unë bashkëpunoj me pikturën. Nuk është problemi se unë e krijoj pikturën. Vjen një moment që vetë materiali dhe piktura domthonjë që bëhet mbi të fillon dhe më ndihmon, më rrit mua dhe ne rritemi të dy me njëri tjetrin. Dhe kur bëhet ky lloj bashkëpunimi, atëherë unë mendoj që ajo është ajo që quhet teli padukshëm i lirës. Atë tel të cilën mund ta prekin vetëm njerëzit të cilët shkrihen me materialin. Ku materiali nuk është më një pengesë, po është bashkëudhëtare aty që punon. Prandaj ajo është e vërtetë. E jetët e artistëve janë më të brishta se krijimet e tyre. Por veprat e tyre janë më rezistente dhe rojnë më gjatë. Po çfarë është më e rëndësishme për ta? Jeta apo arti? Arti në esencën e vet është një jetë. Dhe kur ajo del dhe kur ajo shfaqet, atëherë ajo punon në mënyrë paralele me jetën, sepse është esenca e jetës. Është ajo arti manifeston strukturën e jetës. Arti manifeston të fshehtën e saj. Manifeston themelet atë mbi të cilën ndërtohet vetë jeta. Por, jeta është më e shenjtë. Bashkë me admirimin për paraardhësit, ai do të shpaloste në pllakat e drurit plazmën e fshehtë të shpirtit shqiptar. Historinë e cënuar të trojeve arbënore me padrejtësitë historike me tokën e premtuar. Si dhe situatat bashkohore nga një tranzicion i stërzgjatur në vendin e tij, kanë lënë gjurmë të thella në vetëdijen e piktorit. Zoti na i dha të tërë ato që mund të na jepte. Diell, det, male, kodra, fusha, lugina, lumej, liqene. Dhe tha, le të bësh Shqipëria. Por ajo
nuk po bëhet ende. Na dha flamur për andorak dhe hym për martiri. Që duam ne? Duam dhe njëherë frymën tuaj, vizionin tuaj, klithmën tuaj dhe Shqipëria do të bëhet. Ju drejtojmë juve, ty Shëngjergj, ty Derat, ty Fishta, ty Naim, ty Sami e ty Abdyl, ty Noli, ty Konica, ty Lasgush, ty Mitrush dhe ty Nën Teresë që ke fuqimi këdo. Shpirti juaj do të rivarur dhe nuk do të mundi të shkoj për tej nëse nuk do të realizoni ëndër tuaj të madhe. Ndërthur me mjeshtëri, teknika dhe stile të ndryshme, ku stil do të thotë formë dhe forma është përmbajtje në pikturën moderne bashkohore. Stili është arkitektura e mendimit. Ndryshe nga sa ndodh në jetën e përditshme, ai nuk lodhet nga dy kuptimësia apo shumë kuptimësia e simboleve. Studioja e tij është puna, piktura, parajsa dhe feri. Ndaj pikturat e ti kanë lidhje me zonën më të thellë, me qëndrën e qënjës. Ëndra vere, pritja, pema e parajsës, pytyra e shenjtë, mjerimi, rënja, avionët prej letre, parajsa e humbur. Unë normalisht jam dëshmitar i një realiteti. Unë fillimisht jam dëshmitar edhe i vetes time. Mua më intereson shumë që të njohë qenjen time. Dhe duke njohë të qenjen time, unë njohë dhe ato pjesë e cila quhet Shqipëri. Sepse në fund fundi unë jam piktor shqiptar. Dhe në qofë se unë pretendoj të ndryshoj realitetin, unë ndryshoj realitetin kur bëje një kualitet në pikturën time. Aftësia ime është të bëj pikturën mirë. Dhe piktura ime është dëshmitare këtë realitetin në cilën neve jetojmë. Flet gjithçka në këtë laborator. Bojrat e në veçanti e zeza inteligjensës dhe e kuqe e nufrit. E gjakut, e flamurit kuqezi. E kuqe e gazit, një kuqe gjëndur midis gjithë nuancave të së kuqe së përbotshme dhe asaj të shënuar në vëndin e ti. E veçanta është se flasin të sendet në gjuhën e tyre. Furçat, perdet me grinë e ti periferike, flet flamuri kuq e zi. Shqiptarët kanë edhe një dukuri më tepër. Himni kombëtar është himn për flamurin. Si gjithë të tjerët, ne e kemi flamurin totem dhe mendojmë se në sjell fat, është fati i fisit shqiptar. Kam parë shëtitur shumë vënda, por gjithmonë kam dashur të kthehem. Kam djerë një lloj tërheqje. Unë zbëj dot pa Shqipërinë. Ky vend është kërthiza e botës. Shqiptarët ruajnë gjuhën e parë të botës, kanë potencë të jashtëzakonshme. Gjithçka tek shqiptarët ende nuk është materializuar. S'është bërë rrugë shtruar, është një gjendje fillestare. Shqipëria është kozmike, i ka të gjitha gjasat. Është kod, është karbon 14, është gen kozmik, jo prej toke. Është matës i mbetjeve antike dhe moderne. Ti do të thuash lejthita, unë të them po lejthita. Ne nuk duhet të kemi turp të themi ata që jemi, sepse Shqipëria ulëret, unë jam ajo që jam, si vetë Zoti që përshpëriste, unë jam ajo që jam. Piktura është feja ime, rëfehet piktori. Në shpirtin tim kanë vdekur qytetërime të mëdha, dhe mbi sipërfaqen e heshtjes që i mbulon, pluskojnë shumë dëshmi, figura dhe shenja. Në laboratorin tim, ato filtrojnë e bëhen të mia. Këto rrëfime i vërtetojnë elementët viziv në cilësinë e shenjës, simbolit, burët e ligjit, dielli, hëna, peshku, ylli Davidit, shandanin, vezën kozmiko-biblike, kometën, totemin e pelegrinit, dritën e zezë dhe arketipet të tjera. E të gjitha së bashku, hedhin dritë mbi kodin e krijimit. Udha drejt qënjes
Zbulimi dhe përqëndrimi tek brëndësia e preardhjes së artit dhe kulturës së popullit të tij, si dhe duke krijuar mbikrimtarinë brillante të Mitrushkutelit, mbi fantazinë universale të Ismail Kadares, mbi poezinë ndjerë të Dritroa Gollit, me ilustrime librash për fëmijë, filateli e tjera. Janë rreth 140 ekspozita brenda dhe jashtë vendit, si në Gjermani, Francë, Amerikë, Itali, Zvicër e në shumë vende të tjera, që tregojnë për punën dhe arritjet e piktorit Leka. Mbreslënëse për Ardashësit janë ekspozitat e pikturave në sepje, ekspozita ditari alkimistit, ku në qëndër ka 4 elementet e jetës, ajri, uji, toka dhe zjarri. Ato janë ndërthurur fort me njëra tjetrën dhe pa ato qenia nuk mund të ekzistojë. Ekspozita mbi profecitë e mistikut Nostradamus, ku si gjithmonë ndërthur teknika të reja. Me dhimbje do të mbulonte me materiale inerte, zift, allçi e balt, lodrat e fëmijëve të tij të dashur. Si dëshmitar të një imagjinate absurde, do të mbeteshin gjurmët e fëminisë së tyre. Në vitin 2010, do të ekspozonte në Poloni, së bashku me kolegët e Akademisë së Arteve të Bukura, duke u bazuar në realitetin e ditëve të sotme mbi katastrofat ajrore, me një cikël me 7 tablo të përmasave të mëdha, mbështetur mbi mitin e Ikarusit, që vuri flatra e desh të fluturonte. Por djeli ja shkatroi ato, edhe ai nuk mundi ta realizonte ëndrrën e tij. Mitologjia nuk është për radhë, por zgjimi ndërgjegjes, se bota nuk ndërtohet pa sakrifica të mëdha njerëzore. Vit pas viti, piktori Leka do të hapte me 10 qindra ekspozita vetjake dhe kolektive, ku ka fituar rreth 13 çmime të rëndësishme, kombëtare dhe ndërkombëtare, si në pikturë, ashtu edhe në filmin e animuar. Disa herë ka fituar çmimin e Republikës, çmimin e infrashrit të klasit të parë, mbi 3 herë çmimet e konkursit kombëtar Onufri, piktori vitit kult 2005, çmimin Odise Paskali, çmimin Dea Fortunata në Napoli, e të tjerë. Është kryetar dhe antar i shumë këshillave drejtuese, kryetar dhe antar i shumë jurive në festivale filmash, si dhe në konkurse të rëndësishme të artit dhe kulturës shqiptare. Nga njëra ekspozit në tjetrën, nga njëri çmim në tjetrin, në secilin aktivitet të ti, a i përçon atë që ka marrë me vete gjatë udhës nga njëra tablo tek tjetra. Leximet e shumë të ambicionin dhe materien, Biblën, Kuranin, Budën, Hebraishten, Persishten, shqipen e lasht, e vendos mbi të gjitha lashtësi. A i shpre se është i kënaqur nëse nga një ton balt nxjerr një gram flori. Alkimia është arti që propozon të teorin e shëndrimit të metaleve të zakonshme në flori. Piktori e ka arritur këtë. Karboni që ndodhet me shumicën në natyrë, në presionin atmosferik dhe temperaturave të larta, kthehet në diamant. Kjo është forma e prodhimit të diamantit në natyrë dhe laborator. Andaj karboni në duart e piktorit Leka, në ndrysninë e kohës, talentit dhe forcës së tij krijuese, është kthyer në diamantet vërtet, ku më së shumti shkëlqejnë diamanti zi, e drita e inteligjencës, e cila është guri i tij filozofal. Arti është art, dhe shkenca është shkencë, po vjen një moment ku shkenca mund të kthehet në art, edhe arti mund të kthehet në shkencë.
janë të dy si komshi të mirë që marrin dhe japin me njëri tjetrin, sepse kanë ligjet. Por ligjet në shkencë janë të dukshme, në art janë të fsheta, janë të ndërkallura. Dhe midis gjithë zërave që zhurmojnë, klifin, flasin, muzikës e simfonive, ngjyrave, formave të telajove, fëshfërimës së pyllit, cicërimës së zogjve, fushfurimës së furçave, flamurit hierond, trofeve dhe çmimeve, bisedave të qeta apo të zjarta, po aty në çdo çast qëndron dhe Anna Morfeu. Adhurimi dhe dashuria për muzikën dhe këngëtaren e madhe lirike Anna Morfeu, që në fëmijërinë e tij qenë breslënsa. A nuk është rastësi që ai vajzën e tij të bukur dhe piktoren e talentuar do ta quante Anna? Ndërsa Melin, shoqen e jetës, do ta zgjidhte muzikante. Muzika vetëm dëgjohet. Muzika nuk shihet si piktura, veç se te piktura e gazit ndihet dhe muzika e bukur e Melit të urt, në të gjitha kuptimet e kësaj fjale. Por edhe Gjergji, me një talent të veçantë në pikturë, vazhdoi shkollën, por jo shumë larg famës së teatrit. Kjo tablo e mrekullueshme me ngjyrat e detit quhet Letër djalit. Mendoj që familja losi një rol shumë të rëndësishëm tek njeriu. Dhe ka losur një rol shumë të rëndësishëm tek unë. Jeta duke qenë shumë planshme, shumë dimensionale, është shumë e vështirë për ta kuptuar jetën, esencën e saj. Ti mund ta kuptosh jetën vetëm nëpërmjet familjes. Familja është rruga për të kuptuar ti jetën. Unë kam një familje shumë të shëndetshme, por gjithmonë e kam ruajtur nga ato ngërçet dhe shqetësimet e mëdha që kaloj në jetën paralele time si artist në studio. Dhe asnjëherë shqetësimet e studios nuk i kam transferuar në familje, por gjithmonë qetësinë e familjes e kam transferuar në studio. Në laboratorin e tij ku mbojnë zërat dhe shpirti miqve të afërt dhe të largët, që ja u ka ëndë të kalojnë disa çaste me gazin, duke biseduar për artin, për vendin e gjithçka që i mundon në realitetin e tyre. Një bisedë apo një kafe, një udhtim në periferi së bashku me ta, është një kënaqësi e reflektuar në qenien e tij. Gazi ka shumë miq, por njëri ka lënë gjumë të veçanta në jetën e tij. Ai është Petro Zhej. Petro është i rënd, peshon aq shumë sa nuk mbahet dot ende, por koha do të mpikset dhe do të krijojë një trup ku ai të derdhet e ta mbush atë. E gjatë më shumë se 30 vjetëve, ai ka realizuar edhe 6000 vepra arti në stile dhe dimensione të ndryshme, të cilat ndodhen në koleksionet private brenda dhe jashtë vendit, si dhe në studion e tij. Mendimi krijues, mesazhi filozofik që ai rok të përçoj, nga kuburon ajo përsosmëri, e cila e bën pikturën e tij, edhe në rastin kur nuk kuptohet, të ndjehet dhe përjetohet, duke lënë gjurmë breslënëse në memorien e secilit. Hapja e dy ekspozitave të rëndësishme brenda vitit 2011, atë të vizatimit në karbon të quajtur Black Box, kuti e zeze qënjes në Galerin Zeta, ku nostalgjisë ti të sukseshme në vitet e para të krijimit, i kthehet fuqishëm me 13 vizatime të ralla, duke sjell një risi tjetër në artin viziv bashkohor. Qënja nuk është gatuar vetëm nga balta, por edhe nga zjarri.
nuk i përket vetëm tokës, por edhe qiellit. Ruan në memorie qiellin si për banesë të parë, dhe tërë kohën tenton të shkoj drejt tij. Tenton të kthehet atje ku ngjis, tenton të humb gravitet e të ngjitet, por bie, rëzohet, nuk mbahet. Qielli nuk e mban. Qenia është mësuar me rënje. Bie dhe thyen hundën në baltë, shkërmoqet, thërmohet në heshtje, por në kaosin e mbetjeve të ti, ruhet një kutia zezë që i ka të rishtruar të tëra. Klithmën, ullërimën, vuajtjen, mërzin, dashurin, urejtjen, cmirën, dhe më në fund, afshin e krimit. Janë të gjitha aty për të dëshmuar se çfarë ndodhte për para rënjes. Dëshmon për atë çka parë dëgjuar, ku ngrije mbi tokë dhe shihte tokën nga sipër. Po ta hapësh atë kuti, do t'i gjesh pambeti të gjitha. Imazhin, tingullin, parfumin, djesin. Është memorie personale. Aty gjen shenja arketipale. Monstra, herën civilizues. Ditën pas përmbytjes së madhe. Qefinin e mjeshtrit të madh. Sakrificën, zbritin në dhomën sekrete. Aty është e gjithë qenja së truku në fund të vetë qenjes. Aty është dhoma e fshetë të fshetave. Ku nuk mund të hysh me duar në gjepë, sepse e lakuriq. Hyjet vetëm atëherë kur ngjizet krijimi. Është çasti kur duhet kujtuar e duhet parë se çfarë ndodhi. Ekspozita e një krijuesi është black box, kutia zeze qenies. Unë e hap sepse dua të shoh në errësirën e thellë brenda meje, por dëshiroj që dhe ju t'ju kem për dëshmitar. Brenda një harku kohor të shkurtër, nga hapja e kutisë së zezë të qenies, Gazment Leka çel ekspozitën me 34 tablo me piktura të një formati të madh, të përbërë prej ciklesh të veçanta të një pune disa vjeçare. Vizitorët e shumë dhe interesi madh i pasqyrimit në media tregojnë pjekurinë e karrierës artistike dhe profesionale të Gazment Lekës. Udhëtimi për në qendër të qenies. Aty ku kërkon të jetë për herë Gazment Leka, është tejet i vështirë dhe i frikshëm. Bashkudhëtar me Orfeun që zbret në ferë, përballja me kafshën trefishe që ruan portat e ferit, e gjendja në ditën pas përmbysjes, vari bosh me qefinin e mjeshtrit, dhe gazi që vrojton gjithçka nëpërmjet syrit të tretë, merr pjesë në kurorëzimin e diellit. Por piktori Gazment Leka ka guximin dhe kurajon t'i vë në pah dhe t'i luftoj dobësit duke qenë për herë i suksesshëm. Megjithse për piktorin, sukseset janë pak të rëndësishme për para vlerave që ai kërkon të përçojë me qenien e tij. Aty ai derdh monologun e brendshëm apo bisedën me Telajon dhe pikturën. E më pas piktura të dialogoj me publikun artëdashës. Jo vetëm artisti, po kushdo kur ka një ngarkesë të madhe, e cila po e mbyt dhe ai do ta nxjerrë jashtë, gjithmonë ai ka një lloj përqendrimi të thellë brenda vetes vetë. Dhe kur je përqendruar brenda, ti nuk shef shumë jashtë, po ti harron që ai jashtë të vëzhgon. Edhe jashtë të shef sikur je në atë moment je i hutuar, sikur ti je i përhumbur. Sikur nuk i takon më kësaj bote, në fakt nuk është e vërtetë. Ti po bie në qendër të vetes tënde, po bie në qendër dhe pra të qëri jashtë teje, por ajo lloj përhumbje, është një bashkëbisedim shumë i fortë që bën ti me fantazmat e tua. Sepse në fundit ti do të shërosh nga shpirti jot dhe ti bësh konkrete në tablot e tua disa fantazma, të cilat për sy të tjerë janë të padukshme. Dhe duke kaluar të një dimension tjetër, sigurisht për një njeri konkret, për një njeri në një botë materiale, kur ti bie shumë thellë në botën shpirtërore, ashtu do dukesh, do dukesh si utuar, do dukesh si i përhumbur, gati-gati një artistët i kanë qutur dhe të shmendur, kur kanë shkuar në limitet e këtij komunikimi. Ty, ku nuk i mjafton gjuha e shenjave, ai zotëron mjeshtërisht fjalën. I ftuar në shumë panele dhe emisione për të dhënë mendimin e tij filozofik në shumë aspekte të jetës sociale,
do të them një ngjarje shumë të shpejtë, thjesht. E kupton që ta kuptosh. Neve një grup piktorësh shkuam në Itali për të bërë një ekspozitë. Edhe ata ishin të gjithë akademitë e Italisë, edhe piktorë me shumë emër. Dhe ne ndërtuam sallën tonë me shumë qejf e bëm sallën tonë. Kishim piktorë edhe të moshave tona, e kupton? Edhe të rinj fare, studentët tonë. Edhe pyeta personin që na shoqëronte, i thash, duhet ma thuash me sinqeritet, sepse aty mund të kishte një 10.000 vepra arti në panajir. Si të duket salla jonë, salla shqiptare? Ai më tha këtë gjë. Juve tha, nuk them se jeni mjeshtrat më dhej, po ju punoni me frymën e mjeshtrave të më dhej. Shumë interesant. Edhe mu duk më e rëndësishme kjo gjë. I intervistuar dhe filmuar në vjetra reportazhe dhe filma dokumentar, kjo fal eksperiencave dhe vlerave që mbart, por edhe komunikimit elokuent. Unë do të më mbushni, kjo është një foto, një kornizë bosh. Më mbushni me diçka, me dikë, pritëm. Unë do të zgjidhe këtu janaq paçën. Pse? Sepse është tamam kornizë bosh, janaq paçën ka filluar të harrohet shumë nga neve. Janaq paçën është një nga skulptorët më të mirë, ka bërë për të kujtuar publikun, ka bërë monumentin e Skënderbeut në Kruj. Në vend që shkoi edhe në Prishtinë. Ka qenë bekuar nga Zoti se ka qenë një talentuar i jashtëzakonshëm dhe i mallkuar nga njerëzit se me dorën e vet e kanë detyruar të thyej veprat e veta. Një fat që unë besoj se në botë ka pasur një ditë si Janaj Paça dhe vdiq me Parkinson. Fatkeqësi po. Jo, e kanë detyruar në gjatë legjimit që të thyen të skulpturat e veta me dorën e vet, nuk ja thyen xhelatët, po i thanë thyj ti dhe me ato duar që e ndërtoi. Ato duar dhe i theu. Përfitro se çfarë të merri është për artistin. Edhe është, do doja ta kujtoja dhe doja t'i bëj një shërbim. E këtë një naqit. Êshtë publikuar kë fakt? Êshtë bërë një orë kë fakt? Të din, njështë të din. Se është bërë dhe një ekspozit me mbeturinat e coprave. Êshtë bëtuar diku në... Po besoj, sepse pikrish në këtë salë ku jemi në, është bërë një ekspozit që vitët më për para me mbetjet e skulpturave të janaqit. Por është një nga, si për thënë, figurat që është në panteonin e shqiptarë. Mitrush Kuteli është, si për thënë, gjeniu i përgjumur, gjeniu i fjetur, që si mitologjinë shqiptare është si punë e mujit që u tërheq në shpellë kur u shpikën pushkët. Edhe atje ndej. Një dëras sa një faqe muri, me simbolika numerike, shënja ekuacionit të gjitha në funksion të fjallës. Kur fjallat të hiqet, bëhet zbatice madhe. Bëshllëkun e frikshëm që ajo lë pas, ne të gjithë nxitojmë ta mbushim me shkrimin, pasi kemi frikë, mos u mbasim memorien e nuk mbajmë mend rrugën e kthimit. Bashkë me të, dalim në dritë imazhet e llastuara nga format, ngjyrat dhe tingujt, sikur se fosilet që përgdhelen në rrezet e diellit pas një përmbytjeje të madhe. Zbardhullojnë atje tej në breg, janë mbetje, janë lëvozhga, janë kufoma, janë pshërëtime e zbet e gjëmimit të fjallës që të rriqet. Ne nxitojmë të rëmojnë në të dhe të përshkojmë historinë tonë, ndërko që ngjisim historinë personale, nga lindja e deri në vdekje, nga lindja e deri në rinindje, nëse mbërim deri atje. Atë ndjeshmëri, ngre probleme që shqetësojnë artistin edhe tërheq vëmendjen e instancave të larta për vendosjen e një gurqosheje në themelet e institucioneve. Mendimi im i pastër është intelektual i shqiptar me formimin e tij, me aftësitë e tija personale dhe me gjithë rezonancat që ka marrë, jo nga Shqipëria 10-vjeçare, po nga Shqipëria shekullore, është